Rochester Hills, Chrysler, Jeep, Dodge and Ram. Dealershipi i gjigantit amerikan të makinave me vendodhje në Rochester Road në qytetin Rochester Hills vjen përpara jush me inventarin më të madh dhe të shumëllojshëm të makinave Chrysler, Jeep, Dodge dhe Ram. Me një shërbim tepër miqësor ndaj të gjithë klientëve, me të gjitha pikat e shërbimit, ky kompleks i madh i shitjes së makinave ju mirëpret në çdo kohë. Ivan Gjokaj, shitësi i certifikuar dhe i përkushtuar ju ndihmon me ofertat dhe programet më të mira në tregun e makinave. Kontaktoni sa më parë, kërkoni Ivan Gjokaj në numrin 248 652 9650. Rochester Hills, Chrysler, Jeep, Dodge and Ram, një kompleks i vërtetë i shitjes së makinave.